Të gjithë dhe na ka çuditur dhe tërhequr vëmendjen konkurrenti dorëlëshuar i përputhen Redi Tareli. Sapo nisi takimin me vajzat në studio, ai nisi t'i llastonte me dhurata të shtrenjta që ngritën shumë polemike jo vetëm në studio, por edhe në rrjetet sociale. Nisi me një çantë film për Albinën e vazhdoi me një fluturim me helikopter dhe një takim romantik dhe luksos, takim që tha se kushtoi 5000 euro. Alodimet e shumta po qarkullojnë në rrjet për mënyrën se si Redi siguron këto para. Teksa disa shpreshin se merret me punë të pista, të tjerë komentonin se i ka marr kredi, e të tjerë se ua ka marr njerëzve borxh. Por si qëndron e vërteta? Eterna Entertainment ka postuar në rrjetet sociale një foto të faturës së takimit që nxjerr bllof Redin. Në fakt, i gjithë takimi është i mbuluar nga produksioni i emisionit Përputhen, ndërsa konkurrenti nuk ka futur fare dorën në xhepin e tij.